Përshëndetje, si pas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. Në kuadër të javës europiane të lëvizshmërisë, sot në Tiranë do të zbatohet dita pa makina. Kufizimi i qarkullimit të automjeteve do të nisë nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 14. Kufizimi do të ketë në rrugën Luiq Gurakuqi, duke filluar nga kryqëzimi me rrugën George Bush deri në sheshin Avni Rustemi. Rruga Konstantin Kristoforidhi deri në kryqëzimin me rrugën Luiq Gurakuqi. Qarkullimi i mjeteve të emergjencës dhe policisë së shtetit do të vazhdojë normalisht në këto segmente, kurse qarkullimi i mjeteve të tjera do të vazhdojë në rrugën George Bush, rruga e barikadave, rruga Hoxha Tasim, rruga Teftatasho Koço. Qarkullimi i mjeteve të transportit publik, linja Porcelan Qendër do të devijojë në sheshin Avni Rustemi dhe do të stacionohet pranë tij. Riviera shqiptare është vizituar këtë verë edhe nga vajza ish presidentit të SBA Donald Trump, Ivanka Trump. Ajo shoqërohej nga Ngjarjet Kushner, së bashku me disa personazhe të tjerë, midis të cilëve ka qenë edhe Nasser al-Khalif, presidenti i Paris Saint-Germainit. Lajmin e bëri të ditur Auron Tare në emisionin Opinion, ku tha se vajza ish presidentit Trump qëndroi në Shqipëri për 6 ditë dhe kishte shijuar në maksimum vendin ton. Tare tregoi se Ivanka Trump përshkoi me jahtë të gjithë vijën bregdetare shqiptare, ndërsa nëpërmjet ka vizituar kishën e Leusës. Varianti Delta i koronavirusit ja ka kaluar të gjitha varianteve të tjera të Covidit. Lajmin e bëri të ditur të martën Organizata Botërore e Shëndetësisë. Më pak se 1% ka mbetur aktualisht në qarkullim nga variantet Alfa, Beta dhe Gamma. Maria Van Kerkhove, drejtuese teknike për Covid-19 në OBSH, njoftoi se varianti Delta është aq i transmetueshëm saqë ka zëvendësuar variantet e tjera që qarkullojnë në të gjithë botën. Dominimi i këtij mutacioni ka shkaktuar një rritje të konsiderueshme të rasteve në shumë vende të botës, duke shkaktuar rikthim të masave kufizuese anti-Covid. Alternime kthjellimesh dhe vranësirash mi zotërojnë në territorin shqiptar, ku më të dukshme vranësira do të jenë në orët e mesditës, dhe lagështira e lartë në ajër do të ndihmojë në krijimin e shirave të papërfillshëm dhe të izoluar në veri, ndërsa paraditja dhe mbrëmje në vendin ton do të jenë kryesisht në ndikimin e motit të kthjellët dhe kalimeve të lehta të vranësirave. Temperaturat e ajrit do të bie në mëngjes, por rënje sjellin edhe orët e mesditës, duke luatur vlera ditore nga 10 deri në 28 gradë Celsius. Kaq për momentin, ne do të përgjigjemi çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.